Pavarësisht se gjuetia është pezulluar, fauna e egër vijon të dëmtohet. Kjo ka bërë që sa I përket gjuetarve, aplikimi I moratoriumit të konsiderohet I pasuksesshëm. Për këtë arsye, si edhe për të diskutuar rreth problematikave të ndryshme, Konfederata e Gjuetarve ka zhvilluar sot në Durrës një mbledhje me strukturat e saj drejtuese, e cila përkon edhe me përgatitjet e aktiviteteve të qitjes me pjatel. I pranishëm në këtë takim ishte edhe sekretari I përgjithshëm Thimi Perri, I cili ka theksuar se pavarësisht moratoriumit, në shumë zona të vendit fauna e egër nuk është përmirësuar, pasi qeveria nuk ka marrë asnjë prej masave të nevojshme rigjeneruese. Edhe pse ka kaluar një vit e gjysmë, akoma fauna e egër nuk ka ndonjë zhvillim të dukshëm. Përveç disa zonave që në ana bregdetare, në zona të tjera çfarë është ruetur nga natyra, por deri tani nuk është hedhur qoftë edhe një lek për sa I përket kthimit të identitet të faunës së egër. Dhe ç'është më e keqja, ligji I gjuetis, amendimet e ligjit gjuetis, vendimi I Këshillit Ministrave në zbërthim të moratoriumit, akoma nuk ka gjetur zbatim dhe nuk kanë miratuar në Këshillin e Ministrave. Ne prandaj edhe jemi mbledhur sot me gjithë kryetarët, sekretarët e shoqatave gjuetarëve, me qëllimin e vetëm të sensibilizojmë opinionin mbarëqenëtar, të sensibilizojmë dhe të kërkojmë nga strukturat përgjegjëse që janë të interesuara me ligj për të zhvilluar dhe menaxhuar faunën e egër, fauna të kthehet në identitet ashtu si kundër ne e kemi pasur zili para viteve 90 dhe që gjuetarët shqiptarë të mos u shkelet e drejta e tyre. Numri 2 I Konfederatës së Gjuetarëve në emër të gjithë shoqatave anëtare ka bërë apel për marrjen e masave urgjente për parandalimin e gjuetisë së paligjshme, ndërsa akuzojnë Ministrinë e Mjedisit si përgjegjëse për situatën e krijuar. Por Ministria e Mjedisit duhet detyrimisht me strukturat e saj, me drejtorit dhe shërbim pionë në përrejt dhe me këtë tjerët, duhet që të marri masa që të vendosin regullat të forta, të vendosin ligjet forta, por në fundit të bënd dhe amendimet e ligjit gjuetis, me qëllim që edhe gjuetia në Shqipëri të organizohet të mamë si mbas standarteve europiane. Në këtë takim, gjuetarët kanë ngëritur edhe problemin e ekzistencës e një numri mjaftë madhe armësh gjahu, të cilat përdoren pa leje, e që në fakt e kalojnë edhe numrin atyre që janë me leje. Mijëra emigrantë të cilët kishin hyrë në vend për të kaluar pushimet e verës, tani ka nisur të largohen. Për të përballuar fluksin e lartë të lëvizjes, autoriteti portual I Durrësit, bashkë me të gjithë operatorët e tjerë portual, kanë marrë masat që edhe largimi të jetë pa pengesa, ashtu si që ishte ardhja e tyre në fillim të këtij muaj. Në shërbim të emigrantëve janë vënë 32 sportele, ndërkohë që emigrantët që udhtojnë bashkë me automjetet e tyre kanë hyrje të veçantë, duke bërë që përpunimi të përshpejtohet. Shtimi I numrit të tragedeve që lëvizin në linjat që lidhin Durrësin me Barin dhe Ankonën kryesisht kanë bërë që të mos shfaqen problemet e mbingarkesës. Burimet zyrtare të autoritetit portual kanë bërë të ditur se gjatë dy ditëve të fundit mbi 10.500 udhëtarë kanë shfrytzuar tragedet për të nisur drejt porteve të Italisë. Numri I udhëtarëve që kanë bërritur ndërkohë në Durrës ka qenë shumë më I vogël, vetëm 2.500. Nga të dhënat mësohet se numri I udhëtarëve që janë larguar këto ditë me tragete ka qenë 4 herë më I lartë se sa I udhëtarëve që mbërrin në portin më të madh të vendit. Në këto dy ditë nga porti I Durrësit drejt Italisë janë nisur 8 tragete. Sipas parashikimeve, java e ardhshme, që janë edhe ditët e fundit të muajit gusht, do të shënojë fluksin më të madh, pasi shtatori duhet I gjejë emigrantët pranë vendeve të tyre të punës. Ministri I Financave Shkëlqim Cani ka dalë sot para medjave për të sqaruar të tjera detaje lidhur me aksionin në nivel vendi kundër evazionit fiskal. Teksa tha se aksioni do të nisë më 1 shtator, ai ka theksuar se strategjia e përgatitur për të luftuar evazionin parashikon edhe përfshirjen jo vetëm të administratës statimore, por edhe të shumë institucioneve të tjera lizbatuese, duke bërë kështu të detyrueshme edhe krijimin e një task force koordinuese. Cani tha se I gjithë biznesi në vend do të kontrollohet, por si fillim, ndalesa e parë do të jetë biznesi I madh. Është një draft që bazë ka Ministrinë e Financave, por kuptohet që me institucionet e varësisë Ministrisë Financave, që është tatimet dhe taksat dhe doganat kryesisht, por nuk është që nuk janë dhe institucionet tjera, qoftë Ministrisë Financave, për arsye se do jenë të përfshira dhe po ju përmend pastrimin e parave, lojrat e fatit,
Por dhe jashtë Ministrisë Financave, është Ministria Ekonomisë, që kërroja për shumë dhe bëri pjesë në vetë me thirrjen që bënë për registrimi, ose ka dhe pjesë tjera, është bashkëpunëtore në këtë strategji, është Ministria e Rendit, sidomos policia dhe pjesa e krimit ekonomik, cila do jetë bashkë me ne, por pjesë e kësaj strategjie janë edhe institucionet tjera dhe do t'ju, ndoshta do të mësoni më vonë ose edhe sot detaje që kërkohet për të krijuar dhe task force me drejtorinë e përgjithshme të tatimeve, drejtorinë e përgjithshme të doganave, me policinë kriminale, kuptohet me prokurorinë dhe institucione përtej, Ministrinë e Drejtësisë, janë dhe institucionet tjera që do të përfshihen gjërësisht në gjithë këtë përpjekje në këtë program, po e quaj, të rësor. Për t'i ndarë e sapet shumë qartë, nuk është kjo që do të fokusohet në një tip biznesi, në të gjitha llojet e biznesit, po fillimin e ka me biznesin e madh, dhe epiqendër është biznesi i madh. Si ai VIP edhe ai pjesa tjetër e biznesit madh, krimi një aplikacioni telefonik që qytetarët të denoncojnë kundra vajtje të ligjit nga Ministri e Brendshme, ka dy anët e medaljes së ti. Me gjithë se në këtë aplikacion të cilin mund të akend të gjithë ata që përdori një telefon celular inteligent, mund të bjerë edhe në duar të personave që nuk kanë një hurin e duhur për shkeljen të cilën denoncojnë. Po të marrim si shembul denoncimin e rasteve të parkimeve të gabuara, shumë qytetarë para se të shkrepin foton, nuk shojnë tabelat e sinjalistikës, nëse aty ndalohet ose jo qëndrimi. Gjithashtu në këtë rast, mund të ndodhë që mjeti mund të jetë parkuar për një kohë të shkurtër, qoftë edhe gabim, por që ligje lejon deri në 3 minuta. Koha për të shkrepur një foto është shumë e vogël, dërgimi i saj në komisariatin digital, e më pas ky i fundit policisë lokale, bën që gjobitja të jetë detyrueshme nga efektivët. Në këtë kontekst, nuk merret parasysh nëse efektivi i policisë e gjen ose jo mjetin në vendin e denoncuar. Pra, në këtë rast, ligji shkelet nga vetë policia e shtetit, por ndërsa merë gjobë qofte dhe në lagjet e brëndshme të qytetit, apo pranë institucionit ku punon, mund të të ndodhë që të gjitha mjetët që janë të parkuar afër mjetit tuaj, nuk kanë të njëjtën vlerë gjobe. Krimi i komisariatit digital nga Ministria e Brëndshme si duket më shumë po shërben për mbushjen e arkës së shtetit, se sa ndërgjegjësimin e opinionit publik për të mos shkelur ligjin. Si përfundim, gjobën mund ta marrësh nga një njeri që thjesht është i aftë të përdorë një telefon inteligjent dhe më pas nga policia e cila na shkalon hapësirat ligjore. Pas dëmit të rishjeve në Bujësi, Drejtoria Rajonale e Bujësis në qarkun e Elbasanit përcakton shkallën e dëmëve për zonat, Gjergjan, Muriqan, Gjonme dhe Pujaras. Si pas drejtorit Fatmir Uzuni, specialistët kanë evidentuar 60 familje fermerës të cilët ka nevoj të dëmë shpërblehen. Nga verifikime del se janë dëmtuar 11 dylim sera dhe 25.5 dylim mjësër në masën 50%. Si pasoje kushtet të vështira klimaterike që ka pas në qarkun e Elbasanit këto ditë të fundit, kemi pas informacione nga rrethet e Elbasan dhe nga rrethet i Gramshit për dëmtime masive në kulturat bujësore dhe në ulishte. Dhe konkretisht në rrethin e Elbasanit, neve kemi pas dëmtime, sidomos në Gjergjan, në Muriqan, në Gjorm, në Bujaras, në cilë janë dëmtuar edhe 16 femer i ka prekur ky erozion dhe këto kushet klimaterike. Njëkohësisht janë dëmtuar dhe 11 dënim sera. Ndërsa kultura e misit është prekur në masën 25.5 dënim dhe shkala dëmtimit arrin 40-50%. Me njëherë me të marrë informacionin, në Drejtoria e Bujësisë mori masat përkatëse duke krijuar komisionin pej 3 specialistësh të bujësisë në bashkëpunim me kryepresinë e fshatit dhe me një specialist të pushtetit të vendor, shkuar në vendngjarje dhe i pan të gjitha dëmtimet me sy dhe mbajtën dokumentacionin përkatës. Janë nxjerrë edhe dëmet e shkaktuara nga zjarret në Ullinj dhe Vreshta, ku numri i ullinjve të dëmtuar arrin në 372 rrënjë.
Zona e Treganit ka resurse të mëdha për turizëm. Një nga këto është liçeni i cili është mbuluar nga gjelbërimi, duke dhënë zonës një bukuri të veçantë. Ndryshe nga liçenet e tjera, ai shërben vetëm për vaditjen e tokave bujqësore, ndonëse për rreth ka shumë lokale dhe ligja private. Sipas banorëve, po të bllokohet derdha e ujërave termale në liçen, ai kthehet edhe për zhvillimin e turizmit në zonë. Deri më sot ky ndalim nuk është bërë, ndaj edhe turistët vendas dhe të huaj qëndrojnë larg liçenit. Nga derdha e ujërave termal nuk mbarështohet as peshku, edhe ato pak familje që përdorin këtë ujë për vaditje ankohen se nuk marrin kapacitetin e duhur dhe se pagesa është tepër e lartë. Ky liçen shfrytëzohet shumë mirë për turizëm, se ky është vend ka liçen jo vetë se ka burime aty ku është vetë ekzistues. Nuk është liçen vetëm grumbullim me ujërat nga shiu, por është edhe me burime ekzistues. Ka pas të një deg nga shkumini që vjen nga polisi Sopoti, nga fushbulli, që furnizohet dhe ajo është po filloj do vi prapë. Pra është një liqen që ky liqen, me që është edhe me shkarkim, sharkohet ujet e tepërta, ato që krijohen pisluqe, ky liqen ka mosi që të shtrijet në këto vene që ka bëshlige, vene që ka bëshlige të shtrijet, të futët rartë, futët gjëti, që Bajnë, të shtejën, dërë në rarën. Ka pengua se s'ka pas organizim, s'ka pas drejtim, s'ka pas. Vetë zona e Treganit e konsideron liçenin me gjelbërim në veçantë si një qendër turistike më vete. Banorët shprehen se ai mund të shërbejë edhe për vozitje dhe mbarështrimin e peshkut. Derdhja e ujrave termal po e kthen këtë liçen të bukur pa vlera ekonomike. Maqedonia gjendet para një krize të vërtet, pasi nuk është në gjendje të menaxhojë fluksin e refugjatëve sirian që vijnë nga Greqia. Me sa duket, Athina është duke bërë një syqorë një veshurdh, e është duke lejuar largimin e refugjatëve sirian në drejtim të Maqedonisë. Prandaj, ata i hipin trenit e shkojnë në Hungari, një vend antar i Bashkimit Evropian. Por Maqedonia nga njëra anë ndodhet nën fluksin e refugjatëve që duan të kalojnë, ndërkohë që nga ana tjetër është nën presionin politik të fqinjve dhe partnerëve të tjerë për të mos lejuar kalimin e refugjatëve. Autoritetet në Shkup kanë njoftuar se deri tani në territorin Maqedonas kanë hyrë më shumë se 40.000 refugjatë sirian. Bashkimi Evropian ka bërë të ditur mbështetjen e vet për Maqedoninë në përpjekje për të ndalur fluksin e refugjatëve. Maqedonia ka të drejtë të kontrollojë njerëzit që dëshirojnë të hyjnë në territorin e saj dhe të ndalojë hyrjen e atyre të cilët nuk i përmbushin kriteret. Ka njoftuar përmes një deklarate zyra e shtypit e komisionerit për zgjerim në Bashkimin Evropian, Johannes Hahn, një ditë më parë për të mbajtur nën kontroll turmat pranë pikës kufitare me Greqinë në Gevgelie. Forcat e sigurisë maqedonase përdorën deri edhe forcën. I menjëhershëm ka qenë reagimi i organizatave ndërkombëtare, mes të cilave edhe Amnesty International, e cila ka deklaruar se mijëra njerëz që kërkojnë azil, që kryesisht janë nga Siria, Afganistani dhe Iraku, po përballen me rrezik serioz nga përdorimi i dhunës. Amnesty International ka paralajmëruar komunitetin ndërkombëtar se shtetet e kanë për detyrim që të mbrojnë njerëzit të cilët ikin nga lufta dhe përndjekja. Sot paradite, kryeministri i Maqedonas Nikola Gruevski ka patur një bisedë telefonike me homologun e tij serb, Aleksandar Vučić, me të cilin ka biseduar për masat e përbashkëta kundër krizës së krijuar, ndonëse deri tani asnjë lëvizje konkrete nuk është bërë e ditur. Mediat maqedonase raportojnë edhe për abuzime të tjera, veçanërisht me çmimet e ushqimeve dhe shërbimeve. Hekurudhat maqedonase kanë dyfishuar çmimin e biletës së trenit në drejtim të Serbisë, ndërkohë që tregtarët pranë pikës kufitare kanë rritur disa herë çmimet e ushqimeve. Në zonën e çmilitarizuar, pikërisht në vendin ku edhe u nënshkruar në pushimi në vitin 1953, zyrtarë të lartë të Koreës së Veriut dhe të Koreës së Jugut kanë nisur një takim ku qëllimi kryesor është zbutja e tensioneve mes palëve. Përballë njëri tjetrit janë ulur për panën koreano-jugore këshilltari për sigurinë kombëtare i presidentes së vendit dhe për palën koreano-veriore zëvendës kryetari i Komisionit Kombëtar të Mbrojtjes. Të dy zyrtarët e lartë kanë secili nga një ndihmës me vete dhe askush tjetër nuk gjendet në dhomën e bisedimeve. Mediat ndërkombëtare, të cilat raportuan zhvillimin e takimit, njoftojnë se do të jetë shumë e vështirë që të arrihet ulje e tensioneve, pa lënë të nënkuptohet se njëra palë uli kokën përballë palës tjetër.
Teknikisht, dy vendet janë ende në luftë, pasi konflikti I viteve 1950-1953 është mbyllur vetëm me nënshkrimin e një armpushimi, pa u shoqëruar me një traktat paqe. Dy ditë më parë, Koreanë Veriorët hodhën disa prella në drejtim të një kodre, ku gjende një pikë vërojtimi Koreanë Jugore. Arsyeja, sipas Penianit, ishte fakti se Seuli kishte nisur transmetimin e materialeve propagandistike përmes altoparlantëve të vendosur pranë kufirit. Penjani ka kërkuar ndërprerjen e transmetimeve, duke kërcënuar deri dhe me zgjerimin e veprimeve ushtarake. Por Seuli, teksa ka njoftuar se transmetimet nuk do të ndalen, ka bërë të ditur se ato filluan, pasi më herët ushtarët Koreanë Veriorë kishin vendosur mina në zonën e çmilitarizuar, ku edhe ishin plagosur disa ushtarë Koreanë Jugor. Seuli kërkon që Koreja e Veriut të pranojë vendosjen e minave e të kërkojë falje. Gjasat janë që një gjë e tillë nuk ka për të ndodhur. E në të dy anët e zonës së çmilitarizuar, niveli I gatishmërisë së forcave respektive të armatosura është rritur ndjeshëm. Si Koreja e Veriut, ashtu edhe Koreja e Jugut ka nisur përqendrimin e trupave dhe organizimin e manovrave për të dëshmuar kapacitetet e tyre mbrojtëse. Ndërkohë, përfaqësues të ndryshëm të komunitetit ndërkombëtar I kanë bërë thirrje si Seulit, ashtu edhe Fenianit, që të tregohen të matur.